Por i them që ata vërtet ndoshta janë ngut të sqaronin situatën, por jo sepse donin të sqaronin situatën, por sepse kishin konferencën për media shumë shpejt dhe prandaj donin dilin me informatën pompoze që grupi i plotë u kap. Prandaj ajo nuk qëndron që, dhe më thonë, situata sqaru shpejt, sepse nga momenti ne jemi ndalu rrethorës 12 e gjysmë pas mesnate dhe ndërkohë jemi lënë të lirë rrethorës 11 ose 12 ditës së nesërme. Pra, ka pas një periudhë rreth 10 orëshe me cilën ne jemi ballafaqu në situata të ndryshme me policinë, pra, qoftë në shoqërim, në rrugë, qoftë në Kuks, qoftë në Tiranë. Pretendimet që unë nuk kam kundërshtu, natyrisht, sepse çka ka prit Zoti Balla që unë të kundërshtoj policinë dhe të konfrontohem me ta fizikisht. Unë kam bërë përpjekje të vazhdueshme me i sqaru që ne po ktheheshim prej Italisë dhe kishim dokumente dhe kishim dëshmitë sakta që ne ishim sapo kishim materuar në raportin e Rinasit. Pra, kishim pasaportat me vula hyrse dalse të Italisë dhe hyrse të Shqipërisë, kishim biletat e avionit dhe ishtë paradoksale të besoj që ne mund të kishim qenë një të nko edhe në Itali edhe në Shqipëri me Më lini grupin e reagimin e Tritonit. balës, Pra, regjia. një... Po, zoti Nezira, i ndjes mua. Do më thonë, kjo ishtë përpjekja jonë për me sqaru situatën, ndërkohë Të që lutem, më shpjego pak çfarë policia... ndodhi gjatë 10 orëve që qëndruat në Tiranë. Në komisariat. Në Tiranë jemi sqaru, natyrisht, policia ka bërë përpjekje me na identifiku dhe me i mbush ato formularët, unë kam refuzu me bashkëpunu, natyrisht, sepse nuk e dija statusin, a jam i akuzuar, a jam dëshmitar, në qëfar S'po kuptoje. pozicioni jam aty, dhe këto informacionin nuk i kishim fare, dhe më thonë, ata insistonin se ishte natë, donin me i kry punë të veta, me shku me fjetë policia, ata që mund të shkonin të finin, në rojet natyrisht ishin bashkë me ne aty, dhe pastaj na përplasën ato dhomat e ftofta të pritjes, sepse ne nuk ishim të burgosën, na thonë jo, jeni të shëqruar, një term kështu quaj ma i buti i fjales i burgosër, po fakti që ne nuk mund të lëvizim prej aty, ishim të, për mu ishim të burgosër, ma dje ishim të kidnapuar me Ku ju faktin mbajtën? që ne nuk ishim kurfarim në duket aty tek qendra e pritjes në stacionin policor, ku me gjas është edhe njëra prej... Nuk jam i sigurt, vërtet si jam i sigurt, po ai pra nuk ishte burg, po ishte një qendër ku i sjellin ata që i quajnë të shëqëruar, pra Okej, para se kuptova. Para se të çojnë ti në burg, marrin po. në pyetje, nuk e di, para se ti çojnë në burg. Domethënë, kushtet higjienike, trajtimi atje kanë qenë të tmerrshme sepse ne thjesht unë personalisht u gjeta në një dhom burgu me kushte higjienike, pra një si një stall kafshësh, i shoqëruar me njerëz të tjerë, profileve të ndryshme, ndoshta mund të jenë njerëz pafajshëm, nuk e di statusin e tyre, por thjesht u gjeta me njerëz panjohur dhe ishte e frikshme që nuk isha kur informacioni, ishte natë, nuk mund të komunikoni me asken, sepse Ualan, nuk se kishim këtë doja të të telefonata. pyesja, po, këtë doja të të pyesja, Ualan, se në tuaja personale, ju lanë të komunikonit me ndokënd, apo ju mbajtën dhe ja u morën telefonët? Jo, telefonat i na i morën në Kuks, pra ne thjesht s'kishim mundësi kur farë, edhe ishte natë, nuk duke i pazakonshme me kap telefonin me thirë diken, sepse natyrisht njerëzit dhe insistimi im është ishte të qarosha me ta dhe të baj përpjekje të ju tregoj që ishte një keq kuptim se ja, por s'kishim partner me kënë me komuniku, pra kur gjenim diken me asqaru, a i thoshtë unë jam roj o vla, mos më ngatro me mu se s'kam faj po i kryjë detyren. Ndërko që të nesëmën na kanë ftu për intervist dhe aty ka fillu pjesa ma arrogante, ma problematike, sepse Atë, insistonin vetëm një duar moment, para, të duar lutem, para. zotin Nezira, se duhet ta shpjegoj për atë pjesë që na ndjekin dhe nuk e kuptojnë njësoj fjalën intervist. Intervist kuptojnë këtë që jemi duke bërë të dy bashkë. Do ju merrni në pyetje të nesërmen. Kjo është Unë them ideja. intervist se E po po, duhet duhet na ta merr në sqaroj. pyetje, Ju pa morën, do ju problem. merrni në pyetje. Po, dhe? Pa problem. Do nam dhe në një korridor na than duart mbrapa, duar mbrapa, tash para mbrapa, shkojmë ku po shkojmë, thashë se nuk mund ti vendosi duart mbrapa nëse nuk e di çfarë
statusi. Kam ato revoltun, natyrisht pati shtymi aty përpjekje edhe nështë ta përdhun, por që natyrisht e kuptova që edhe mund të godasin, prandaj bashkëpunovan, mi vun prangat dhe i shtrëngur goxha shumë, ban edhe shkum në katin e dytë në njërën prej zyre, ku një punon së policie që me sa e kuptova është drejtori operacioneve speciale, se kështu në gjashëm, pat një sjellje vërtet arrogant dhe një trajtim kështu të pa dinjitetshëm. Në më thonë, gjuha e ti jo që më ishte akuzuse edhe kërcnuse, por ishte e kujte, edhe personit që po të merte në pytje? Në më thonë, e personit, sepse ai thjesht ishte i bindur dhe përpjekja ime të tregoj që jam një artist, rezultoj në fjallor kështu vërtet fys prej anës ti. Por fati mirë është që ai me gjas në një moment filloj të hulumtoj në internet dhe me gjas e kuptoj që aha, qenë kam një artist.